një aferë e diskutuar gjatë në emisionin në emisionin tonë, veçanërisht e dyshuar për faktin që është ndarë në tre pjesë. është si të ndash një një trup të vetëm, të ndash në tre copa, dhe të fillosh për shumë të avështrosha të, po themi, në mënyrë mjekësore, apo në mënyrë anatomike në këtë tjetër. Ta themë më thjeshtë me i metafor tjetër. Po. Një hajdut vjetë të reshpi, dhe në vënd të hetojt hajduti se ka vjetë të reshpi, se cila shpi të rajtojt në vete. Dhe është një vjetë dhe vogël, plus i vjetë dhe vogël, plus i vjetë dhe vogële. Vjet po i të rajtojt të trea për njërës, është të rege një hajdut serial. Kurse po the, incidenti vogl, kjo incidenti vogël, kjo, gjë vogl, kjo, gjë vogl, kjo gjë vogl, pra, Dhe mbi gjitha, ti nuk ke i dieni që kemi një ajdut që ka pasur këtë i gjë profesion. Pra është një skem e cila është e qëllin këtë ka bërë prokuroria e, ka, të fragmentuar, të e ka fragmentuar, e ka të obzuar. Me, me gjithse, janë të njëtët persona, përnar, i njëtët administrator, i njëtët kompani juridike, janë të njëtët, me njëtët ministri mjedisi, i njëtët sekretari për gjithshme, i njëtët ministrë, të njëtët koncesionet, të njëtë gjitha gjëret, por ne kemi pasur tre hetime të ndryshme, si kur këto se cila për tyre është një krimi shkëputur. Dukë për të një gjë që të gjithë të din, unë nuk jam juris, po këto e di që në qofë se bën një krim të përsëritur, dëno është më shumë. Po vrave 2 veta, 3 veta, 4 veta, dëno është më shumë se të vrasësh një. Po vrave, dëno është më shumë se të plagosesh. Po e bërë me paramendim, dëno është më shumë se të mos e bëshën paramendim. Pra qëfar ka bërë përgërëria? Ka gjetur mënyrën më të lehtë për ta trajtuar këtë vepër, të të cobzuar, si gabime procedoriale, si gjërat vogla dhe jo si një skem e cila është bërë me paramendim nga një grup njerëzish në bashkëpunim me qeverinë për të vjedhur parat publike dhe për të mos dhënë asnjë shërbim publik, sepse nuk besoj se ka qenë një qëllim për të dhënë shërbim publik. Fakti është që ne sot ju flasim nuk ka jo nuk ka incinerator në Tiranë, por nuk është hedhur një tull, pra nuk, edhe ajo ceremonia që bëhet kot, që bëhet inaugurimi dhe vihet një tull, Nuk, nuk e është për. Adhe tu nuk është për. Talëm të melje. Talëm të melje. Ja, ja, të, të... vetëm diqka ke kjo është shumë rëndësishme se Aminit. Po. Pikërish për të faktuar këtë që sa përtha po zodi se Aminit, që e të tëpëzuar është ndarë në treshë, është hequr dhe akuza e grupit strukturuar kriminal, që do duhet të fillon të dënimin e gjdo antarit të, antari të ti grupi me 12 vite burg e sipër pra për të lecuar dënimet dhe më pas për të i bashkuar një dhe për të marrë vendimin më të, të lartë, kur të shkojnë në gjukat lartë nëse shkojnë qështja, këta qëlimisht spaku në këtë rast ka hequr akuzën e grupit strukturuar kriminal. Grup më të strukturuar se të njëtët individ, e njëta kompani, të njëtët zyrtar, që të këndë bërë një vjedhe në Shqipëri, unë në djenin time nuk ditë këtë patur në të tre dekada. Nuk ka e tim amin, për të shkuar të ju të pjëtja gjunkisha për Erion Velijen. A ka velia i si pasi është përgjësi për aferin e senatorit të tiranës? Ne këto kjo... Qëka? Po të them vetëm faktet. E para punës si i senatorit tiranës është koncesion, ndryshë nga Fjeri dhe nga, nga, Elbasani. nga Elbasani, që kanë qënë dhe fatë shkurtra dhe nuk kanë një koncesion, këtu është koncesion, që të thotë përgjësine mërë bashkia dhe privati. Pra është një partneritet me disë privati dhe bashkia. E para. E dyta është që kylloj koncesioni është bërë i mundur vetëm sepse Zoti Veliaj ka insistuar që emër ai për sipër anën financiare, sepse Ministria e Financave nuk ka dashur ta aprovojë dhe nuk e ka aprovuar. Derisa Zoti Veliaj ka thënë që unë e marr për ta financoj. Pra ka qenë është është vendimi i autorit. Ajo shkresa pa atë nuk do të bëhet. Ne lutim me për sipër autorit. E treta, kur Zoti Veliaj ka marr këtë vendim, e ka marr duke marrë dy kompetenca të këshillit këshilit bashkis tiran, sepse qdo vendimi cili ka ndikim bugjetor në bashkin tiran, duke ta marrë i këshili dhe jo kërtari bashkis, se bugjeti për ketë parlamenti dhe parlamenti lokal është këshili bashkjak. Pra, ka marrë përsi për ta financoj, duke ja marrë kompetencen këshili të bashkjak. Dhe ka marrë përsi për ta financoj, duke marrë kompetencen bashkive të tjera. Ka thënë dhe ne mërë të tyre, që do ta financoj unë. Pra, është njësoj si zoti Fevziut, të marrë vendime për emisionin tën thotë mos ke reaksion rregulloi dhe unë me yllin pa të fol fare ty unë vajta një herë te Fevziu po e di unë që keni studion. keni bashkëpunim prandaj them kemi bashkëpunim dhe unë vajta i mora studion rreth një orë që po aty intervist Fevziu i bëra. po në studion e tij po pra, tani ky person tani prit se mua më shqetëson diçka tjetër ky person megjithëse këto vendime janë marrë nuk është hetuar për këto vendime pra personi i cili ka marrë vendimin emrin e vet Po po. Duke shkelë kompetenca nuk është hetuar dhe nuk ka prit. Ardo, prit. Tani, prit. Tani flasim sepse Pse, ajo që ja sekonda, ajo që është rëndësishme janë standardet. Në qoftë se ne marrim një jetë spak, rastin e Partizanit, klubit Partizani, Zoti Berisha po hetohet për një vendim të qeverisë, po për mbahet përgjegjës për një vendim që ka marrë qeveria. Po. Që ka pas kompetencë vetë, është vendim kolektiv. Për për Popo, shum, shum po mbahet përgjegjës. Po po, shumë shumë. Po çka kush që është që ndryshimi? Pra një vendim do ta kishë marrë Këshilli Bashkiak, ja ka marrë kompetencën velia e Këshillit Bashkiak dhe e ka vendosur ai vet. Dhe velia nuk hetohet. Kurse në rastin e zotit Berisha, vendimi i Këshillit Ministrave, ku çdo ministër mban përgjegjësi dhe është vendim kolektiv, po gjykohet individi, i cili vetëm se ka firmosur dhe ka drejtuar mbledhje këshillit Ministrave ka qenë ministri. Pa pasur paragjykim e kandikuar apo e zotit Berisha. Dhe sikur marrësh ti që zoti Berisha ka kandikuar te vendimi i ne po flasim që dy standarde hetimi. Një standard kur ti e injoron komplet përgjegjësinë individuale, kur vendimi është individual, dhe një standard tjetër kur ti Vendimin kolektiv ja vesh një individit vetëm dhe jo të gjithëve. Se do isha okay unë që të ishin marrë të, të hetuar të gjithë anëtarët e këshillit të ministrave, të gjithë ministrat njëri mbas tjetrit. Kjo është pjesë. A Tani këto janë dy standarde hetimi. Dhe pyetja ime është, në çonse pyetja ime është kjo gjë. Drejtësia është një për të gjithë. Dhe një drejtësia është procedurë. Pyetja ime është, si ka mundësi një institucion prokurimi me dy standarde krejtësisht të ndryshme për dy çështje korrupsioni qeveritar. Akuzuar jyta, i të akuzuara si korrupte qytetarë do të marrë pafaqe, me marr zotin Veliet pafaqe, zoti Brishat pafaqe, gjithë pafaqe. Dhe unë nuk di ta shpjegoj këtë gjë. Ola tha që janë paguar 35 miliona fërsisht që kur ka filluar hetimi dhe sekuestruar kompania e Cetorit Tiranës. Ndërkohë ka një problem tjetër. Incineratori i Tiranës ka një kontratë me Bashkinë e Tiranës dhe me Ministrinë e Mjedisit. Ti infrastrukturës ka kaluar të një. Dekord, me Ministrinë e Infrastrukturës. Ejo është autoritet të kontraktorë. Dhe kjo kompania, që gjukata i ka dënuar për e saj, për mashtrim, ka dënuar administratorën e saj për mashtrim, e ka sekuestruar kompanin, kjo kompania e sekuestruar me për në artë mashtrus, me administratorën mashtrus i ka shkatuar dhe me shtetit, kjo kompania, vetë sekostruar, nuk ka bërë, nuk ka përësuar asim pik të kontratës që nga bashkinë e tiranës. Dhe bashkinë e tiranës dhe ministria nuk ja prishin kontratën Edhe sot që flasim. Pra një një subi, sot që flasim ne, kjo kompani merë sepse nuk rrëpishtë e kontrata. Kjo do të thot, ka shkerë du të kjo ndërtuar incineratorin sot kjo kompania. Po. Dhe se ka ndërtuar. Dhe po të kuar edhe një qërshi, janë disa që thonë në, që kanë deklaruar para spakut, që jemi aksioner të fjetur, që janë Alberto Preseci, është më qërsh kë Kanë qëmë, jam presa nëmë, jam presa nëmë. Ta janë të italian që janë përdur për presa Të ndalohëm i e pra qeveria shqiptare nuk e prish kontratën me një kompani që nuk ka zbatuar as një loj pike të kontratës, ka shkelur gjithë shka, një. Një kompani e cila pronarët e saj kërkohen e në kërkim të kontrazë se kanë mashtruar, administratori saj po ashtu, një kompani e dënuar, dhe tani kam i pyrje unë, në qëfar rethanash nuk prishet një kontrazë e tjelë? Po të pjustjesht, më. Kur e ke vetë, se... Jo, po të pys, unë sa që. Kur një kontratë... Po dhe kur e ke vetë në, po vet në këtë ratë, do kështë e frikë. Imagino këtë gjëti. Dhe po dhe kështë vetë ke frikë. Bagu qa pretë. Imagino të qytetarë shqiparit që ka një kontratë. Su pëzojmë se të qytetarë ke një kontratë me të të duash ti. Dhe paguan para për të kontratë. Dhe aji që ti po e paguan, nuk të afronë shërbimin që ti e kërkërkuar. E ka shkel kontratën. A ka në një shqiparë nga shkollimi, pavarësish nga